Mbrëmjen e sot me kombëtarja do të përballet në miqësore me Katarin. Ndeshja do të luhet në Marbella të Spanjës dhe është jashtë datave të miratuara nga FIFA. Skuadra shqiptare përbërë me futbollistët e Superligës do të kërkojë të bëjë rezultat, pasi të gjithë lojtarët që do të kenë mundësinë të aktivizohen do të japin më të mirën e tyre për të zënë një vend në kombëtaren A. Si normal do jetë një ndeshje që do na shërbejë gjithë secilit, do japin më të mirën besoj çdo kush dhe do shoh. Gromollimin e ke parë diçka shumë më mirë për gjithë secilin lojtar që është në kampionatin shqiptar, që e vlen për më shumë për më tepër për karrierën e tij dhe shpresoj që në një muaj edhe më përpara për ndeshje të tjera. Ndeshja me Katarin është e para e muajit nëntor, ku qezin do të luajnë edhe dy miqësore zyrtare ndaj Italisë më 16 dhe me Armeninë më 19 nëntor. Të dy këto takime do të mbahen në Air Albania.